Pas kërkesës për divorc nga bashortja, Elia Zaharia, Prinz Leka është përfshirë në një konflikt të ri ligjor. Leka Zogu ka depozituar një kallëzim në komisariatin numër 1 në kryeqytet, ku pretendon se është dhunuar nga Elia Zaharia dhe baba i saj, Gjergj Zaharia. Po ashtu ai ka kërkuar urdhër mbrojtje në gjykatën e Tiranës. Konflikti në familje ka ndodhur pas ditën e 5 marsit në rezidencën e familjes mbretërore në rrugën Murat Toptani. Vet Leka është larguar nga kjo banesë pas depozitimit të kërkesës për divorc me marrëveshje në gjykat. Sipas kallëzimit të bërë, Prinz Leka ka mbritur në këtë banesë të takoj vajzën e mitur, por është gjendur përpara fyerjeve të ish vjehrit të tij, Gjergj Zaharia. Më pas ai pretendon se është sulmuar fizikisht prej tij dhe se pjesë e agresionit është bërë edhe Elia Zaharia. Avokati Prinz Lekës, Arani Troshi, i tha dy CNN se klienti i tij ka edhe pamje filmike të momentit të agresionit, të cilat janë bashkangjitur si provë kallëzimit të bërë prej tij në polici.